Ai, i cili ka mundësi, nëse ta lojë parë se ishë mirë, valla. Parë dhe në ata si, sefë dhe kërë që vike pa parë. Zizëra, galini shumë i vanë, zizë, duhet zesh me punu, s'ka ko me ardhë unë akëtë që... Po, pa që shjeni të kalu? Elhamdulillah, super, ishte që herë parë ku marë këtu. Seriozisht? Seriozisht herë parë, edhe shumë super ishte. Si për imena? Valla, billa, po. Ko, zët në knasë për kërë jo kalën i mien? Një shumë të knasë më lëtë. Edhe unë e valla të shka pëtam. Valla, habila tala 72B, a janë? Po. U kënoqa që o zët zgate këtë dynja. Jo, së bon shumë orë nuk, se nuk bon. Ja, ma, jo, që që të kallu të? Hinë gjuna ma shumë. Ma. Është hera parë që kjo Arnul qenë për ton jetën apo prej Kosovës mas luftës? Jo, mërë, mas luftës, jo, as para luftës, jo, edhe shte mas luftës. Seriozisht? Seriozisht, jo. Që është po të dhe këtë tërqini? Shumë super ishë. Seriozisht? Valla i mirë ishë. Këmë e s'ka mos, jem kone edhe në Turki, edhe në Zvicër jem të punu që 45 vjetë ashe. Që 45 vjetë në Zvicër edhe për herë panur që na? Po. Apo të dukë të mirë, se për më dukë të si... E kësirë shfarë në atyre, shfarë në gjimi. Po jo, në atyre së për shëvish, djeti i taman. Po jo, jo, djeti, ka ka bo ma dhe. Kejt ma... Edhe të kuqe qadrë të gjithë. Jo, kejt me njyra. Kejt me njyra. Qëfar mesajë dhe ju kështë dhonë gjithë njerëzve që dojnë me anë pushime? Mesajë jëmë është, aj, i cili ka, mundë si... Nësë ta lojë parë se ishë mirë, valla. Valla, nuk ka lojë këmi, valla po. Kjarë vetë me familja? Ja, dhe ko marë me gjallin edhe me nitin. Uaj, pi Zvistrës drejt e këto? Ja, imi konë, në na jemi të Luginës. A, të Luginë Preshevës, okej. Luginës jemi, promë e reshetëm, apo shkojnë po, hajtë për shkojnë. Bravo, kini kalu mirë? Super, super. Shishërë më rezët. Në hotelën e kam pritë shumë mirë. Jo, për ma mirë, ma vishë parët a i ki. Jo, be pa parët dhe në ata si. Sefte kur që vike pa parët. Për i me në, jo këtë po thëjna sefte po vina. Qështë të kalu te? Ja, ja, s'ka më mi. Qështë të kalu? Ti na këtë djek neve në për jetë sociale. Po. Qështë të ka ndokë intervista të tonë? Mirë. Jeni me qëke dhe ti ke arë për të parë? Jo, kam arë. A ti i prune këta? Jo, i në 28 rasisht. A i në 28 rasisht, edhe i një boshok. I ka i tjetë? Luginës. A dhe ti Luginës? Qëfar mesaj ju kështë dhanë gjithë njerëzë që dojnë marë pushime? Ulqinin pëlqenë, se cilë që vjena është mirë. Ulqinin mirë është? E duhë shumë. Qa ka daldim Zvistra prej Ulqinit? Zizëra, galini shumë i vanë, zizë, duhet zesh me punu, s'ka ko me ardhë unë akëtë që... Po, për dhe Zvistra s'ka deti. Jo, është Rajna, unë akë jemë Rajna është aty. Se Rajna, po me e vogël. Po, po. Këtë si jo shihet fundi. Ja, nuk ishi, këtë si shihet. Po, ama, në kësë kima që me shkunin, në deti, vlavi jemë. Me shka mirësh atje? Unë jam me të dhostrugartë. Që si tonë shqipë, se di shqipë që si tonë. Edhe se di shqipë për qashtë e di. Ju rritë zoti, faleminderit shumë, edhe unë e kënaqta kërë e shoni njeri që i thotë që shto o zotu kënaqa, sepse vërtet është jeta është e jona, na duhet me jetu, me punu për veti, mu kënaqë për veti. Nama, pëse njeri punon për mu kënaqë? Për mu kënaqë, e vërtet, një jetë e kena. Po, më nëzë, jo, be... Pa, zemë, për së rritë zoti. Rëni më zdilin se fjok të lakta e kaljushin që më zirëti. E ju të dashtër miq, mos të ndroni sepse gjonat i mira i sjellim veçna. Hajde me neve.